Kristina Preka është larguar 4 vjeçe nga Shqipëria, pasi familja e saj emigroi fillimisht në Greqi, e mandej drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka vetëm pak ditë që është bërë pjesë e sipërmarrjes së njohur të agroturizmit Mrizi i Zanave në fisht të Lezhës, por duket se është ambientuar shumë shpejt. Moshën 4 i ka nga Shqipëria edhe vajtë në Greqi. Jetojmë atje për një 4 vite edhe pastaj vajtë në Amerikë. Edhe jemi atje për një 20 ditë. Kam hardur shpresh, po dua të vi më shpresh edhe dua edhe mami i babi. I them, ajtë të blem një shpi, ajtë të dhem një gjak këtu, që ta kemi e të vim. Qëfar të nëziti për të ardhë këtu tek Mrizi Zanave? Bukuria, ajo gjë që vlerën ja jep një frut, një perime, e din që po është e shilëshëm, mund të bësh gjenë më të bukur në kuzhinë. 29-vjeçarja Kristina Preka, me origjinë nga Gjadri Lezhës, jeton dhe punon si kuzhinjere në Amerikë, por nuk i ka harruar rrënjët e saj, kulturën dhe traditën zëdrimore shqiptare. Për këtë qëllim, ajo është kthyer për pak kohë për të fituar eksperiencë pranë shefit të njohur të kuzhinës, Altin Prenga. Ideja ime dua që të mësoj sa mundem, që kur të thoj njëri në Amerikë, të thoj si bëhet kjo gjë nga Shqipëria, thoj pyet Kristinën, shko, hajde të shkojmë dhe Mrizi, mere me vete, të tregojmë, të shikojmë bashkë. Dua njerëzit të kuptojnë bukën të Shqipërisë. Kam shumë fatë që jam këtu edhe më linë Altin, familja, të shikoj si bëhet puna këtu, se edhe ata kanë bërë shumë punë të fortë edhe kanë bërë shumë punë të mirë edhe kam shumë fatë që jam këtu. Kristina është ambientuar brenda një kohë të shpejt me stafin dhe në bashkëpunim me ta, bën punë të ndryshme që nga kuzhina e deri tek bujësia. Gjatë rrëfimit për Report TV, Kristina Preka tregon se ka ambicie të çelë një restorant në SHBA, ku do të gatuante edhe ushqime tradicionale shqiptare. Çfarë pune merresh atje? Jam kuzhiniere, po jam private. Ka njerëz atje që thonë, gato si gaton në restorant, po hajde bëje në shtëpinë tonë. Edhe kanë atje fura që me dru, e kanë alamet vend, po vetëm doj njeri që t'ja gatojnë, edhe unë jam atje. I bëj shumë ndryshe atje, se çdo ditë kërkon të gatosh një gjë të re, nga Kina, nga Korea, nga Japan, nga Italia, po unë për vetes time dua një ditë që të hap një lokal, një gjë që ta kem, edhe ca gjëra të jenë shqiptare që nga ne jam, edhe dua të mësoj si të bëj. Kjo është ideja jote? Po, edhe dua që njerëzit që ta kuptojnë ta marrin vesh çfarë është që ushim e shqiptarit. Që si mund të gatosh, si mund të bësh lakror, me peta, me ashtu, e mos t'i harrojmë këto gjëra, që janë shumë important. Kultivimi dhe ruajtja e identitetit shqiptar brenda dhe jashtë vendit është pozitive, thot sipërmarrësi dhe kuzhinieri Prenga. Ku ta marrësh gjësh të ri, që janë nivele kaq të lartë, asi që është Kristina, se po mundohet të bëj nga gastronomi të lartë, por ndërkohë ka ardhë në atë dhe, por të gjetë rrojt e veta dhe për të fillu me themelet. Pastaj, hap mas hapit, mund të mësoj kuzhinën franceze, gjithë botën, ku është ajo, do më thonë që përse është një vend ku ka shumë kultura të ndryshme, por e para punës kjo ka ardhë me zbulu vetë vetën dhe më pëlqen shumë kjo gjë. Kjo është, du të theksu edhe merite prinderve, sepse prindërit i kanë futë këtë dashuri për atë dheon. Kristina është një inspirim për të gjithë të rinjtë që jetojnë në emigrim, pa harruar kulturën dhe traditën shqiptare.